Ndërsa tani do të flasim për këtë ngjarje të rëndë që është shënuar pikrisht në Korçë, njëri jam dhe unë ka deklaruar përpara gjykatës babai i 50 vjeçarit, të cilin e ka goditur me çekiç disa herë në kokë derisa ai ka gjetur vdekjen. Lidhem tani me kolegun Roland Beqiraj nga Korça për të mësuar detajet të reja. Përshëndetje Roland, me këtë fjali njëri jam dhe unë është paraqitur ripenduar përpara gjykatës për vrasjen e të birit, cila ka qenë dinamika e kësaj ngjarje. Të paktën si shta edhe avokatit i ka qenë një rast i përsëritur, pra 50 vjeçari ushtronte dhunë mbi prindrit e tij në mënyrë të përsëritur, ka qenë një dhunë sistematike brenda familjes. Edhe çfarë pritet tani të ndodh për 77 vjeçarin i cili është lënë në burg? Nuk kam asnjë lloj dyshimi se vrasja e ndodhur 2 ditë më parë në fshatin Zvezë, ku babai ka vrarë djalin e tij. Ka rezultat dhunën e vazhdueshme, permanente të herpasershme. Edhe prokuroria, pas marrjes së gjitha dëshmive, ka arritur në një konkluzion që 50 vjeçari ushtronte dhunën mbi... Atëherë, Leonida... Po? Roland, ndjes. Provojmë edhe një herë lidhjen, duke qenë se zëri jot në studio më vjen i përsëritur, po flasim pra me Roland Beqirajn nga Korça lidhur me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur aty gjatë fundjavës, ku babai 77 vjeçar ka goditur disa herë me çekiç në kokë të birin derisa ai ka gjetur vdekjen. Përpara gjykatës ai është faqur i penduar në gjendje të rënduar psikologjike dhe mes të tjerave edhe ka dëshmuar se i biri ishte gati që ta hidhte në pus. Një ngjarje kjo sipas avokatit e përsëritur, pra një le të themi një dhunë sistematike brenda kësaj familjeje. Lidhem edhe njëherë me Roland Beqiraj nga Korça. Roland, të lutem, edhe njëherë më trego cila ka qenë dinamika e kësaj ngjarjeje dhe si ka ardhur në këtë pikë ekstreme. Përshëndetje edhe një herë, shpresojmë të jemi mirë në këtë lidhje. Prokuroria nuk ka më as edhe një dyshim pasi mbasi ka plotësuar marrjen e dëshmive, kemi të bëjmë me një dhunë brenda familjes pasi 50 vjeçari. Si rezultati një depresioni të pakuruar, shprehet prokuroria tashmë në plotësimin e dosjes saj dhe në varësi të plot ndaj alkoolit, ushtronte në mënyrë permanente dhe të vazhdueshme dhunë ndaj dy prindërve të moshuar pasi vetëm me ata jetonte. Kjo ka sjell edhe atë që më pas përfundovi në një krim brenda familjes. Babai 77 vjeçar e ka goditur atë me çekan disa herë në kokë duke i shkaktuar vdekjen pasi nuk mund të duronte më dhunën ekstreme. Avokati u shpreh se të gjitha këto kanë ndodhur jo në një ditë, por të paktën që prej kohës kur 50 vjeçari Hamdi Bylukbashi është kthyer nga Franca pas divorcit dhe ka jetuar me prindrit e tij. Kjo ishte për sa vite gjith... bëhet fjalë kjo bashkëtesë me prindrit e tij? Jo, jo, disa muaj, pra, dakord, po. 4 muaj të fundit, po. Që ai pas divorcit me bashkëshorten e dytë, me cilin ka dhe 3 vajza, është të rikthyer të jetoj me prindrit, pasi nuk donte të jetonte më në Francë, ku ai kishte punuar si emigrant. Këtu ai i filloi të konsumonte edhe alkool, ndërkohë që shenjat e tij depresionit, edhe nga dëshmitë që ne morëm me bashkëfratarët, qinjët, ishin të dukshme, por siç ndodh rëndom në shoqërinë tonë, ky depresion nënvlerësohet, nuk kurohet. Edhe prokuroria pikërisht pasi i bëri një analizë gjithë dëshmive që kanë mbledhur për këtë ngjarje, ndodhi përpara këtij konkluzioni. 50 vjeçari vuante nga një depresion i lëm pas dore, i stimuluar në mënyrë që të bëj agresiv dhe nga përdorimi tepërt i alkoolit. Mirë, po për familjen kjo figuroi që të ishte fatale, pasi si rezultati dhunës që ai ushtronte ndaj dy prindërve të tij të moshuar, kemi pikërisht ngjarjen kriminale që na ndodhi ditën e shtunë, ku 77 vjeçari, duke u shprehur se nuk mund ta duroja dot më dhunën, dhe pikërisht në momentet e vetëmbrojtjes, pasi 50 vjeçari u kthye i dehur nga klubi i fshatit ku pinte me dy shokët e tij dhe kishte dashur ta hithte baban e tij në pus, ai rrëmbeu çekanin dhe goditi disa herë në kokë. Pra, këto ishin rrethanat që sollën hanësore
por që janë thelbësore që sollën krimin familjen në Bylykbashi në fshatin Zvez. Tashmë ai është lënë në burg nga gjykata, kur pritet të merret vendimi për sa i përket kësaj situate dhe çfarë rrezikon ai, sa është vendimi që rrezikon, sa vite dhe a ka rrethana lehtësuese që mund ta ulin këtë vendim nisur nga situata? Tashmë hetimi nuk besoj se ka shumë kohë për të marrë, pas do të fillojnë seancat gjyqësore në hetimin gjyqësor, do të merren edhe një herë të gjitha dëshmitarët, qoftë nga akuza, qoftë nga ana e mbrojtjes, por aman duhet saksojmë një, në rasë mbi të e vazhdon të qëndrojë njëjta akuzë, pra e krimit në familje, kodi penal shqiptar shprehet në mënyrë taksative, burg i përjetshëm. Në rast se gjatë hetimit gjyqësor nga gjyqtarët do të kemi që ndryshim të akuzës, qoftë ashtu siç thotë mbrojtja, te kalimi kushteve të vetëmbrojtjes apo vrasjes në rrethana të vetëmbrojtjes, po vrasje në rrethana ndrusësit si rezultat i rëndijes së rëndë psikike, do kemi përsëri një dënim më të lehtë, jo burg përjetshëm, por që varion mbi 15 vjet. Kështu që mosha edhe 77 vjeçare mund të merret si një rrethan lehtësuese, por që burgu është i pashmangshëm për 77 vjeçarin, po. Vjeçar.